Dhe më thënë, kauzën e vetë tek roli i saj, por sigurisht e ka përshëndet sepse ul kostën. Më kolla e zgjidhet me qëndrime që ka mbajtë nëse i e deri tani, se sa po të kishtë mbajtur një qëndrim shumë konformist. Po. Tani në qësa jo do jetë koherente me qëndrime që ka mbajtur, pra do jetë koherente që zgjidhet pa opozitën po. Janë një farsë, dhe nuk hymë zgjidhet pa opozitën, ajo nuk do hymë zgjidhet, po të rruj koherencen. Sigurisht që Meta do të analizoj dinamikën e dialogut dhe të zhvillimeve. Dhe do shose nga anonsi, thuash, në qëse drejt angelet në kraun e opozitës, a i nuk do hynë zgjedi. Dhe po themi gjë, që partia që do vras vetën, qëse hynë zgjedi, në këto kushte është LSI-a. Opozitës nuk i ndodhë asgjë, se këtu ka një, do të them, ka një mendim të gabuar që kujtojnë se opozitën e kryon zyra. Opozita është gjendje shoqërisë. Dhe opozita është pjesë e strukturimit organik që ka shoqëria. Ka një pjesë. Po pikërisht për këtë tezë, një pjesë e majorancës mendojnë që pose bëri PD-ja këtë opozitë të gjendjet shoqërisë do ta përfaqësojë diku tjetër në parlament. Jo, s'ka, sepse opozicioni është gjendje, nuk ka të bëjë fare me atë që jep parlament. Po sepse kjo gjendje përfaqësohet diku tjetër. Ajo sapo të kuptohet që edhe nuk mund të delegohet. Kjo është ta caktosh tu ti, nuk caktohet opozitarizmi. Opozitarit bile për të thënë dhe i gjërë që në kushtet e sotme, në rrethanat në cilat ndodhë këtë kriz, opozita partia demokratike do bashkohet më shumë në një skenar kur të gjithë do të turën për të nxjerë nga skena. Po të thëmë, LSI-a në qofë se do jetë koherente me qëndrimet parimore që i kemi përshëndetur, kam batur dhe kam dikuar dhe ajo që të vim në levizin e krizës, ajo nuk hynë zgjedhje. Në qovë se hynë zgjedhje është partia që du humbas më shumë. Kjo është pikpame që kam unë. Në këto kushte. Aman, që se kjo gjithë konditat që të futën zgjedhje palet. Po, gjitha palet. Dhe ajo tani, ajo e ledzon, dhe LSI-a thot tani unë i arrit ato kërkeset e mija dhe hajde të futëmi. Nuk e ka thënë, sepse nuk jemi aty. Nesë. Atere, ne do kalim falenderoj kadrë tuarit, ne do kalim spodet.